Dua të theksoj edhe për minoritetet në Shqipëri. Unë jam shumë krenar për shumë gjëra për Shqipërinë, por një nga gjërat që më bën më shumë krenar është që Shqipëria ka legislacionin më të avancuar evropian, pra është në kategorinë e parë, se janë disa kategori me zëvëndet evropian, edhe me zëvëndet bashkimit evropian, për legislacionin për minoritetet. Ne jemi kategorinë e parë. Legislacionin e ri për minoritetet e kemi bërë pana e kërkuar kush se dhe ligji më parshëm dhe kuadri më parshëm ishte në rregull. Por deshëm vërtet të bëni legislacion optimal, rrezatues. Dhe kjo, për këtë jam shumë krenar. E dyta, jam shumë krenar për mënyrën se si Shqipëria i ka integruar dhe se si në Shqipëri trajtohen të gjitha minoritetet pa asnjë përshtim dhe pa asnjë diskriminim. Dhe nëse ka probleme për dikë apo për disa në një komunitet etnik tjetër, janë probleme që janë njësoj në komunitetet me etni shqiptar. Nuk ka asgjë të ndryshme. Nuk ka një minoritar të vetëm që mund të ngrihet dhe thot unë kam një problem që lidhet me faktin që jam me një etni tjetër. Dhe këtë problem nuk e gjeni dot tek askush që është me komsi shqiptar. Nuk ekziston. Prandaj, ne e dim shumë mirë që ka në çdo aspekt gjëra për të përmirësuar, edhe për minoritetet, për jetën e tyre, për mishënën e tyre, si që ka për të gjitha komunitetet me komsi shqiptare, por jemi në një pozitë që mund të themi në plot gojën leksione për minoritetet Shqipërisë nuk i jep dot askush.